Yine besoyshë shqipiandëve është në kryet të klasifikimeve prej modesh e modesh. Është lutur me instrumentin e flautit dhe me orkestrarje të mëdha. Okej. Okay. Është lutur në Peru prap me flaut me flaut dhe me çavela kështu shumë interesante frymore. Por kësaj radhe nga Mark Jones është sjell përmes bilbilit, bilbilit me ditës, sepse ne duke bërë jo vetëm muzikën popullore, por edhe muzikën moderne. Kemi treguar se Mirdita dinë ti bëjë shumë bukur. Kështu që do kemi Mark Jones tani me shqipet e andrëve dhe lambadën, së bashku në koreografinë e grupit të vallit. Thank you.
Bravo, Marco.